Peja doli kampione me Rami Hadar e hajrin trajnerit Izrael, po synon t'ja sho edhe kombëtarja e Kosovës. FBK-ja ja besoi kombëtaren e basketbollit për 3 vitet ardhshme. Peja ja ktheu trofeun pas një dekade. Por të hënën trajneri Rami Hadar mori një përgjegjësi edhe më të madhe. Ai nënshkroi kontratën me kryetarin Arben Fetau për ta marrë drejtimin e kombëtarës së Kosovës në basketbol. Çka e shtyu atë që të jetë përzgjedhës i Dardanëve? Pasi kam ardhur këtu, e kisha ndjenjen që ishte vendi i dur për mua. Flas në përgjithësi, jo vetëm në aspektin e basketbollit. Takimi me njerëzit, përjetimi i kulturës kanë qenë faktorët kryesorë në vendimin tim. Hadar me Federatën e Basketbollit nënshkroi kontratë 3 vjeçare, teksa tregoi se çka do të bëjë gjatë kësaj periudhe. Është të nxjerrim rezultatin më të mirë të mundshëm, pasi edhe puna e trajnerit varet nga rezultatet. Objektivi i dytë është që ekipi i cili aktualisht luan është në moshë dhe gjatë kohës sime do të bëjmë atë që quajmë rritje gjeneratës së re të Kosovës. E kryetari federatës bëri të ditur që suksesi i Hadarit me Pejën nuk ishte faktor përcaktues në përzgjedhje. Marrveshjen për ta udhëheqë përfaqësuesin e Kosovës e kemi arrit pas, mjaft para suksesit të cilin trajneri Hadar ka arritur me PN në fund. Natyrisht se nuk është zyrtarizuar kjo punë derisa të kryhet kampionati. Deri më 10 qershor do të kompletohet stafi përzgjedhësit Hadar, kur do të zbulohet edhe lista e gjerë e basketbollistëve. Teksa 5 ditë më vonë nis puna e tyre me trajner kondicional. Ndeshjet para kualifikuese Eurobasket 2025 ndaj Zvicrës dhe Danimarkës do të zhvillohen në Prizren. Ku të mbështetët ka edhe kombëtarja e femrave, madje kosovaret po krenohen me Astera Tuhinën. Asa ju dha sot një mirënjohje nga kreu i FBK-s. Suksesin më të madhe arriti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Basketbolistja kosovare Astera Tuhina në kolegje doli kampione me ekipin e saj Washington State Cougars. Për këtë arritje, Federata e Basketbollit të Kosovës i ndau disa dhurata. E ajo tregoi se sa ishte e vështirë për një kosovare atje. Për shkak se zakonisht lojtarët, të më thënë freshmen, të vitit parë nuk kanë shumë vetbesim, nuk kanë shumë besim prej trenerave, as nuk kanë shumë minutazh, po unë e kam pasat besim prej trenerave prej ditës të parë. Ajo po ashtu foli edhe për rëndësinë që e ka kombëtarja. Është një ndjenjë jashtëzakonshme me fillimisht me përfaqësu shtetin tënd me vesh dresën pavarësisht rezultateve, po edhe me lujt për Kosovën o si 16 vjeçare ka qenë diçka jashtëzakonshme. Në anën tjetër, kryetari Federatës së Basketbollit e lavdroi edhe për diçka basketbollistën e re. Që gjithmonë ka qenë super e gatshme dhe me ëndje e ka prit angazhimin përfaqësuesin ton, pa marrë parasysh gjithë angazhimet tjera të cilat i ka pasur. Ndryshe, Tuhina do të jetë pjesë e Kosovës U20 që do të marrë pjesë në kampionatin evropian të kësaj grup moshe divizioni B, i cili nga 28 korriku deri më 6 gusht zhvillohet në Rumani. Teksa si pas kryetarit të FBK-s, Kosova ka gjasa të mëdha që gjatë vitit ardhshëm të organizojë kampionatin evropian të FIBA-s për shtetet e vogla në konkurencën e femrave. Suksesin jashtë Kosovës po e synon edhe një futbolist, ambicit e ti janë shtuar pasi e fitoj titullin e dytë kampion. Në trofejnë fundit, ishte aksionari më i madh i suksesit të Balkanit. Këtë është me plan, pasi që kemi doshur të alagum edhe ma heret, po... Vetëm një ditë pasi e fitoj titullin kampion me Balkanin, irdhi në studion e Sports Show. Aty, sulmuesi i Gjebrailave, Albion Rahmani, refeu për emocione që i përjetoj me ekipin nga Suareka, pasi për 2 sezone rresht e fitoj titullin e kampionit në Kosovë. Është shumë vështirë për të mbrojt titullin kampion, për të përsërit suksesin e vitit e kalum. Besoj që unë bëllë mjaft mirë këtë vit për neve me titullin kampion, të cilin e kemi merituar. Albion Rahmani është gola shënuesi më i mirë në elitën e futbollit kosovar me 21 gola, kur ka mbetur vetëm edhe 1-0 deri në fund të kampionatit. Ai tregon faktorin kryesor në ngritjen e formës së tij. Është një trener që prej sa kam kaluar si futbollist, njëri ndër trenerat më të mirë që kam pasur dhe po mos ishte ai, asun besoj se nuk do isha këtu ku jam. Sipas 22 vjeçarit, e ardhmja e tij nuk është në Kosovë edicionin e radhës.
Akoma nuk e di. Bobi me menaxherin po punojnë jashtëzakonisht shumë. Të shohim, do të jetë befasi. Ndeshjen e fundit, Ballkani u thon drejt Gjilanit, ku do të përballet me Skifterët. Kupa është trofeu i vetëm për të zvoluar, vëmendja tash është fokusuar në barazh. E kur do zhvillon këto ngjarje, e kuptoni nga kronika në vazhdim. Tigrat e zi dhe pampurat e are të ncakun. Me përfundimin e sezonit në ligën e parë, Feronikeli 74 nga grupi A dhe Fush Kosova nga grupi B siguruan kalimin në nivelin më të lartë të futbolit në Kosovë. Dy klubet rikthehen në Superligë në sezonin e ri 2022-2023 pasi përfunduan si lider në 27 xhirot e sezonit që përfundoi të dielën. Vendet e dyta, Ulpiana dhe Liria, do të zhvillojnë duelin e barazhit me 27 maj në stadiumin 18 qëshori në Klin. Fituese në misionin kualifikimit e ka edhe një penges pasi duhet të balafaqohet me pozitën e 8 të Superligës që përsaktohet në fundjavë në xhirën e fundit. Kushdo që përfundon aty, Perizaj apo Trepça 89, kanë edhe një shpresë për mbijetesë, sepse me 4 qëshor në stadiumin Zahir Pajaziti në Podujev, ndeshën me fituesin e barazhit të ligës së parë. Një ditë më vonë, me 5 qëshor në kryeqytet, përfundon sezoni me finalin e kupës Prishtina-Gjilani. Padil Vokre, Zahir Pajaziti dhe 18 qëshori janë shtëpit e këtyre 3 takimeve të rëndësishme, ndërsa Art Motion është platforma ku pasionantët e futbolit mund t'i përcjellin ato. Shikues të Klan Kosovës, ka të sa i përket sporti special për sonte, një takohemi sërish nesër mbrëmë.